Një formulë thjeshtë, si ta kuptojmë për sa protein kemi nevojë. Proteina është bazike për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e muskujve dhe në të mbajturit ngopur pas ngrënies. Por që ta zbuloni se sa protein ju duhet në ditë, duhet të dini se është një ekuacion i thjeshtë që mund ta përdorni për ta zbuluar se sa duhet të hani çdo ditë. Ajo që duhet të bëni është që ta konvertoni peshën tuaj në kilogram dhe ta shumëzoni atë. Bazuar në këtë, një njeri që peshon rreth 68 kg nevojitet të konsumojë 55 gram proteina në ditë.